Ujësjellës kanalizime Durrës po përballet me rritje të ndjeshme të pranisë të qytetarëve në sportelet e zyrës së marrëdhënieve me klientin në kuadër të reformës së ujit të ndërmarrë nga qeveria shqiptare. Gjatë dy muajve të fundit pranë zyrave të klientit në Durrës dhe Shijak, është tuar ndjeshëm numri i qytetarëve që kërkojnë hapjen e kontratave të reja, vendosjen e matësve apo pagesën e debisë me anë të kësteve. Ujësjellësi i Durrësit ka krijuar grupe të punës për këtë qëllim, në përbërje të cilëve janë vendosur inspektor, ajornues të zonës, hidraulik, si dhe lexues të zonës së faturimit. Përgjegjësia e financës pranë ujësjellës kanalizimeve Durrës, Stella Nenada, shprehet se vetëm gjatë muajit nëntor 2017 është rritur ndjeshëm numri i kontratave të reja, matësve të instaluar dhe prerjeve të lidhjeve të paligjshme. Janë instaluar 577 matësa të ri në nëntor të 2017, krahasuar me 110 matësa në nëntor të 2016. Janë hapur 370 kontrata të reja në muajin nëntor 2017, krahasuar me 66 kontrata të reja të hapura në muajin nëntor të 2016-s. Janë realizuar 505 prerje të lidhjeve të paligjshme dhe janë hapur 314 kontratave për lidhjen kanalizime dhe ujëra të ndotur. Ndërmarrja e ujësjellësit ka bërë të ditur se ka ulur shumën e kësteve për akt marrëveshjet si dhe të tarifës për pikat e lidhjes. Ujësjellës kanalizime Durrës ju ka bërë thirrje abonentëve që kanë probleme të natyrave të ndryshme me ujin, që afati për rregullimin e gjendjes së tyre është deri në 31 janar. Më pas, do të ketë penalizime për ata që konstatohen me lidhje të paligjshme së bashku me bashkëpunëtorët e tyre të mundshëm nga brenda ndërmarrjes.